Ju okay. duket normale, ju duket skena normale jo. që një, një kryetar shteti do të... të... të, të tu po të tëtojtë të të... pasjurojtë si kur uh, kemi dy palë që uh, kanë sielje komplet të ndryshme nga njëra tjetra. Si kur qeveria është në normalitet, si kur qeveria ka 8 vite që ka një qasje normale, nuk shpre arogancë, nuk shkel uh, ligjin dhe drejtën drejten të qyvetarve, nuk shkel të drejta të qyvetarve, dhe si kur presidenti ka dalë nga binarët. Po të shohësh, Presidenti është përgjigjur në mënyrë reciproke të gjithë dhunës dhe arogancës që kemi parë në këto 4 vitet e fundit, sidomos, do mos, nga anaj mazhorancës. Presidenti ka qënë në një dalje ti publike në zyret e një parti opozitare, që befas zgjodhi që të reshtoj në koalicion në opozitën. Dhe vetëm pas i kishë shkuar një shkres pa firmë, pa person përgjegjes, pa vull, pa numër protokolli zyrtar, pas një efekt zyrtar, Kse godini ishë ndërprerë uh, energjia elektrike dhe kryetari i kësaj forca opozitare ishte brënda në seli dhe ishte marrë forcerisht nga anë e policisë bashkjake për të nëzjerë. Pas i ka një kontrat zyrtare të nënshkruar me disë kësaj forca Bashkja, politike dhe opozitare ka dhe... të zgjithet në gjyqë. Të zgjithet në gjyqë. Nëse palët nuk kanë gjetur mirë kuptim mes njëra tjetërës, ti drejtojnë gjukatës administrative dhe të ketë një vendim dhe të zgjithet në gjyqë. Në momentin që një kretar një forcë opozitare, partije, telefonon për ndim, presiden e Republikës, dhe në një moment kur tentohet të nëziret me dhun, nga ana e kretarit bashkis dhe policisë bashkjake, një kretar i një forcë opozitare, që deri para një viti, edhepse votonin prongë shilin bashkjak të rion vilijajt, edhepse ishin rështuar krati, uh, uh, nuk kishë asë një problem, këta ishin njerëzit më të mirë të botës, këta ishin qëvetar të dejnë të këti vëndi dhe politikanë zotë, tani që vendosën të rështohen kunder qeveris dhe kunder uh, forcës politike të rionve befas ta dollën që janë vandalë edhe po shkelin ligjin. Që që mjaftojnë gjukata, drejtojnë gjukata, po në një moment ku nuk i ebet mundësia asë gjukatas për të shprehur, ku tentohet të nëziret forësërisht me dhunë, dërpritën dritat e energjia elektrike, dhe kjo është një metode përsëritur, në base nuk është me vënd paralelizmi, por e një gjë ka ndodhur, ja u garantoj unë, ju jabë dhe emra për deshët, me djetra familje në zone kombinatit, që janë nëzirë nga shpijat. Pas një letër të shkruar, pa firmë, pa vullë, kanë shkuar bulldozjerët, kanë shëmbur banesat, palatet, i kanë dërprer energjin elektrike dhe ujnë, atyre që kanë refuzuar dalin nga shpijat e tyre, dhe i kanë shëmbur shpijat. Dhe sot, janë me qindra familje në e kombinatit, që nuk din që të ndodhë me tardën e tyre, me pronën e tyre. Pra është një sielje, një qasje arrogante, një shkelje flagrante drejtave të lirive të njëriut, që sigurisht, ka dytyruar dhe presidentin që të ndërhyrë në atë mënyrë që ndërhyrë. Sigurisht nuk ishte një pamje bugur për gjithë shqiptarë, presidenti është garanti unitetit komtarë, po kur ke një qeveri që nga mëgjesin darkë, shkel ligjet, shkel qytetarin, dhunon në mënyrë të përgjitëshme, instituc institucionalisht dhe në mënyrë sistematike, qytetarin shqiptarë, sigurisht një duhet të reagim. Keni një përgjitje për thirje në presidentit Republikës, kur thadon i bëjthirje opozitës që të mos flejë gjumë, Opozita është... Kjo është një akti pa shëmbull për një gjarë... Opozita është në krye të detyrës në gjdo tsep të të Shqipëris. Partia demokratike, sot që ne flasim, është në teren në mbrojtit interesit qëtëarve, në gjdo të në gjdo fshat, në gjdo rrugis, në gjdo metër katëror të këti vëndit, centimetër katëror të këti vëndit. Të kalim kër rasi Elbasani, ju e pasi qërë ndodhin Elbasani, ishe po, në turpshme, për, për, të ditën dërë, verës, për ditën e verës, për ditën e verës, pat një incident të turpshme, E gjitha kjo, normaliteti i Lulzim Bashës, po të shmënd dhe po nëzirë nga binarët, në fakt, kërëministrin, dhe po s'jelë një anormalitet, anormalitet i Ramës. Ska asë një provokim. Djetë një mundet... që qyteti Elbasani është qyteti simbol i ditës verës, i paqës, i harmonisë, i tolerancës, ndodhe aty kretari opozitës, me mbështetësit e ti që kishin dalur për të apritur, ka provokuar kryeministri duke kaluar pikërisht në, në vëndin këndodhe i kërëtari opositës në atë moment, ka patur të nga qytetarë rama ikë, krejtë normalë. Mund të kishtë edhe nga palja tjetër që mund të rrisë një basha ikë. Nuk do të rrinë të njeri, t'jene bindur që nuk do të godisë të njeri. Mund shprejnë vullnet në tyre, me kore, me forma nga më të ndryshmet, nuk do të t'kishe konflikt dhe nuk pati konflikt nga anë opozitës. Por, konflikti ka ardhur dhe dhuna, agresiviteti, nga enturajji imbushur plot me kriminellë me kriminell, me personat që janë pjesë e krimit organizuar në Elbasan, i kriministri të regon panikun dhe të regon ato që aji e di fare mirë, që aji po ikën dhe dy se një dit kanë betur ndryshimi po vjenë. E prekaj, i, si që prekim në, si që shohën ku do, nevojën emergjente të qëtarve për ndryshuar, për dalë nga kjo klapi që nga ka kapur ekonomiko-sociale, e shethe Kryeministri, unë jam i bindur për këtë. Dhe pra ndaj ka kapur paniku. Dhe pra ndaj po afron edhe pika kulminante e fushatës, a i ka vendosur që të shoqerohet sërish nga enturazhi i ti me kriminell. Kjo nuk është një sjele nërmale një kreministri. Ju e keni parë që në shpesh kemi denoncuar pa fund, me deklerata pa fund, që edhi rama është pengi krimit organizuar i banditve dhe i kriminellve. Na ka anat e na ka bulizuar, ka shar, ka ofenduar, por ja që e vërteta është 100% qimë përqinë ajo që thotë opozita. Ju e pat vetë në Elbasan. Nuk kishe partia demokratike në një personë e precedent nuk shqoqëron të krujetarën e partijës demokratikën dhe një person uh, i inkriminuar, që mund të ketë një të shkuar të erët, që mund të ketë një problem. Ishe shqoqëruar me zonja, me drejtuas të opozitës, me qytetar normal të të basanit, që duan ndryshim. Ndërkohë që pse duhet gjënden 6 persona me precedente rënd kriminal në turmën që shqoqëron kruje se nuk ka asë një reagim ende nga Tauland Bala, nga kryeministri, Ministri, përse Drejtoria e Policisë e Elbasanit, Prokuroria e Elbasanit, ende nuk ka marrë një person të pandehur. E kemi me pami filmike që janë goditur persona. Personat në ndryshëm. Janë dhunuar, agresuar nga qëvetarët në ndryshëm. Përse nuk ka një një setetimit? Sepse Prokuroria dhe Policia janë pengi e djeramës. Janë pengi këtyre bandave që edhe 21 dit kanë betur për të qiliruar i gjithë dhoni se do përshkallzojt situata, tensioni do shtohet është një tentativ elektorale e diramës për të tensionuar situatën, për të trëmbur qytetarët. Se përgjithësia që është qeveri, kërkon do të shkojë sa më ja, bu, sa më që të ditë jo, në gjithë. Jo, është pikër e kundërta, sepse ke përbal një kërë minister që e di fundin të ti. E di që 25 prilë është ditë në rëshimi, dhe në rëshimi po vjenë. Kjo është e, e, e pa diskutushme, është, është ku do ku ikim, këto në thonë, gjithë. është një realitet që tashmë ës dhe pikërisht për të penguar qytetarët për të shkuar, për të marrë pjesë në votime, sepse pjesëmarrja masive në votime kësaj radhe në mënyrë absolute favorizon opozitën. Kryeministri tensionon situatën, dhe ne kemi patur dhëna, edhe ditë më përpara dhe javë më përpara, dhe un po ja u them sot këtu që do të vjohet dhe do të tensionohet situata nga ana e qeverisë. Pse për të krijuar një klimë destabiliteti, për të frenuar qytetarin e thjeshtë, zonën gri personin që mund tjeti pa interesuar, që nuk ka dal një njërë të marrë pjesë në votime, për të shkuar dit në votimit për të hedhur votën. <coughs> për të shmangur gjdole incidenti që mund ndodhë, dodhë, gjdole konflikti. Kjo është strategia elektorale e vetë me Edi E ju aja cila është për balë saj E ju në është për të nëzirë njerëzit në votim. Për të nëzirë të rinjt për të marrë pjesë në votime dhe ju garantoj që pjesë marja të rinjëve këtë radhë do tjetë në shifra rekord. Kur në punën ti me 6 veçare sekretari forumet rinorë, po dhe tashmë si kandidat për deputet në, në kërëj qytet, nuk kam parë një dëshirë më të madhe të të rinjëve për dalë për të marë pjesë në votim, për të votuar. Qoftë ata që votojnë për herë të parë, qoftë qytetar ose të rinjë që janë të pa interesuar, nuk kanë votuar kur. Sondajën dzjerin do në të pa vendosurit dhe ata që nuk do vendojnë Do nuk kanë vendosur të votojnë mbi 20% në të gjitha, në të gjitha sondajet. Të gjitha sondajet mund të tregojnë shu dhe është një tentativ kjo për të manipuluar edhe nga ana e, e qeveris, edhe nga ana e sondajeve të qeveris për të manipuluar opinionin publik si ka një pabesu e shmërit madhe nda opozitës, por është kritës i shekunder, ta nevoja për ndryshim është akute në vënd. Këtë ja u japë me garanci absolute. Pse do të një ju? e shojmë ku do me, e shë kërëj reagimi ka që që ku i kërëj e ka një shpjegim. A i e di shumë mirë rezultatin, a i di shumë mirë sondajet reale, se cilat janë. Si. Të gjitha e tregojnë humbës. Humbës me një rezultat katastrofik. Unë nuk jam një person uh, uh, te mase uh, optimist si natyrë, jam një person me shumë këmë tokë, shumë analitik, kur vjen puna, sidomos për proces gjithëdhorë, dhe ju garantoj që rezultati do tjetë surprizën në favor të opozitës bashkuarë. Në mënyrë absolute e them të me garanci se e shok i e shok i e shokim kudo për dit, nuk, nuk takon sot më një socialist ose një person që është pjesë administratës publike, apo që është dikur ka qënë bështetës i parti socialiste, që të flasë më në favor të kësaj mazhoranse. Kanë patur 8 vjetë për të bërë gjithë shka që kanë printuar realitet. 4 vitet e fundit e morën timonin dë vetëm. Na që në gremin, na që në gremin ekonomike, sociale, shëgjerore, Na çoj na kalon uh, uh, tre herë kemi hapur uh, negociata sipas Edi Ramës. Kemi hapur champagne, kemi festuar për çfarë? Për çfarë? Negociata 3D. Për çfarë? Ky edhe edhe projektet e e e Kurudhës i mori nga nga Doha.